pas dorje që së 10 deputetve të listës serbe nga kuvendi i Kosovës vendin e tyre në legislativ mund të zënë përfaqësues të Partisë Demokratike Progresive. Kështu thot kryetari i kësaj partie, Nenad Rašić, sipas të cilit një gjë e tillë do të ishte e mirë se ardhur për ta. Në rast se aspektet teknike e lejojnë, do të jemi pjesë e parlamentit. Në këtë aspekt qëllimi se cilës listë që merr pjesë është të jetë pjesë e parlamentit, andaj në këtë drejtim. Nëse na jepet mundësia, do të jemi pjesë e parlamentit. Sa i përket dorëheqjes së shumë zyrtarëve serb nga institucionet e Kosovës, Rašić tha se kjo gjë do të mund të evitohej po të kishte dialog. E kuptoj se rrethanat kanë qenë shumë specifike dhe agresive. Këto rrethana kanë qenë shumë të rënda për të marrë një vendim tjetër dhe them se i kuptoj këto situata. Fatkeqësisht nuk ka pasur një kompromis dhe dialog. Dhe them fatkeqësisht se komunikimi me serbët ka munguar dhe këtë kam thënë edhe më herët. Prandaj ky komunikim duhet të fillojë urgjentisht. Pas dorëheqjes së 10 deputetëve të listës serbe, kuvendi i Kosovës ka mbetur me 110 deputet aktiv.